program me një valle nga Shqipëria e Jugut, përgatitur nga mësueset Denisa Gjata për t'i uruar mirëseardhjen në shfaqjen që organizon shkolla. Historia e pavarësisë së Shqipërisë fillon me rilindjen kombëtare, një luftë me pendën në armë. Për të kujtuar sot përpjekjet e rilindjes vetan në lidhje me zhvillimin e lëvizjes arsimore në Shqipëri, mësuesja jonë e historisë Teuta Morina ka përgatitur dokumentarin me temë zhvillimi i lëvizjes arsimore në Shqipëri. Le ta ndjekim. Në vitet 40 të shekullit 19, dolën ideologët e parë patriot, të cilët hodhën syt tek lëvizja kulturore shqiptare, te përhapja e arsimit amtar dhe te kultivimi i letërsisë shqipe me përmbajtje demokratike dhe iluministe. Në kushtet kur arsimi në gjuhën amtare ishte për shqiptarët i ndaluar, si nga autoritetet qeveritare otomane, ashtu dhe nga kisha fanariote greke, lëvizja për shkollën dhe librin shqip shërbeu si piknisje për lëvizjen kombëtare shqiptare dhe shënoi në historinë e Shqipërisë fillimet e asaj periudhe që njihet me emrin Rilindja Kombëtare Shqiptare. Shprehësi i parë i kësaj kthese u bë patrioti revolucionar Naum Veçelharxhi, i cili në vitin 1844 botoi një abitare të vogël shqip të titulluar Evëtor. Në pranver të vitit 1879, një komision i posaçëm i kryesuar nga Sami Frashëri aprovoi një alfabet të përbashkët për gjuhën shqipe, dhe në tetor të atij viti u themelua në Stamboll një shoqëri kulturore me emrin Shoqëria e të Shtypurit Shkronja Shqip, me kryetar Sami Frashërin. Kjo shoqëri zhvilloi një veprimtari në kushte shumë të vështira, të shkaktuara nga pengesat administrative dhe policore turke. Ajo botoi një abetare në vitin 1879 dhe vetëm pas shumë vjet përpjekjesh mezi mundi të nxirrte lejen për botimin e një organi periodik shqip, numri i parë të cilit me emrin Drita doli në gusht të vitit 1884. Një nga figurat më të shquara të rilindjes kombëtare shqiptare është Pashkovasa, me vjershën me titull Shqipnisë rëbnueme, me cilën u bë mjaft popullore në Shqipëri në vitet e sundimit turk. Viti 1885, në Korçë u formua një komitet i fshehtë me kryetar Jovan Cico Kosturin dhe me antar Thimi Markon dhe Orhan Pojanin, të cilët morën përsipër të organizonin brenda në Shqipëri një shoqëri kulturore shqiptare. Por, për shkak të reaksionit otoman dhe përsekutimit fanariot, shoqëria nuk u formua dot. Megjithatë, Komiteti i Fshehtë i Korçës vazhdoi veprimtarinë e vet në rrethana ilegaliteti për një kohë të gjatë. Pas përpjekjeve të gjata dhe në luftë veçanërisht të ashpër me kishën greke, Komiteti i Fshehtë i Korçës, duke pasur ndihmën e Naim Frashërit dhe Sami Frashërit, ngriti më 7 mars 1887 në atë qytet të parën shkollë kombëtare shqipe. Arsimtarët e saj të parë qenë Pandeli Sotiri dhe më vonë Petro Nini Luaraci dhe Nuçi Naçi. Për përhapjen e arsimit shqiptar në Shqipëri në vitin e 1892, u formua në Korçë një komitet tjetër me emrin Vllazëria, në kryesinë e Gjerasim Qiriazit. Në vitin 1892, Komiteti Vllazëria ngriti në Korçë të parën shkollë shqipe për vajza. Shkolla e Vashave, me Sevasti Qiriazin, Katerina Cilkën, Poliksen Despotin, Parashevi Qiriazin, të cilat kanë qenë mësuese në këtë shkollë. Dhe ishin njëkohësisht të parat arsimtare të gjuhës shqipe. Në këtë mënyrë, gjuha shqipe jo vetëm që nuk u shua, por filloi të depërtoi thellë më thellë në dejet e gjakut shqiptar. Para mos e ishin në vjet me Pashkovasa
do të vajtonte. O, me Shqipni, e mjera Shqipni, kusht ka qit me kyni, i ke pas qenë një zmonjeran, burët e dhejë të pjërshinan, ke pas shumë të mira e shumë negativ, me vajzat bukra me djemëtri, jare, ven shumë, are bashkina me anë të barda me kush ladina, me bura klima me gratu të lira, kindër jetë shoqe ke qenë maj mira. O sot Shqipni, o në si je, o si kur njësi, jërësum për dhe. Shkon shqiptari sipri me kam të shklet, e një fjallë të ambël kërkus të flet, si malë me borë, si push me lude ke pas ken veshun, sot e në të srule, e së kam metun, as semën, as bes, veti ke na prish për faqet zej, shqiptar, ndërvlasën jemi të ura, kretin sotu jemi shpërnda, qa thonë kena fe, qa thonë kena din, njën jam turk, tjetëri latin, të shuhen grek, shkjeti sa tjerë, o jeni u lezër gjithë më të mjerë. Vjen shqiptari si, ju shtrohet në votër, ju rëmben vajs, ju rëmben motër. E qanë sot një, qanë bashkë me ne, sera Shqipnia me faqen le, e si kam me as në buk, as pit, as zjarë në votër, as drit, as pisht, as gjak në faqe, as nder në shok, por ashtë rësumun, ashtë ban trok, ngrirun ju vazda, ngrirun ju gra, me atrasip në buku që dini me qarë, Gjani ju vajtoni Shqipnin e mjerë, që kam me të shkret pa emër pander, që kam me të vesi gru pa bur, si nan që djallë nuk pati kur. Kujt i banë zemra, me lanë me dek, këtë farë trimneshe që sot është mek, këtë nanë të vujtun, a do të lamë që shqiptarinës ta shklas me kam, jo kur! As kush se do, këtë faqet zez, gjithë kush mëko, qonju shqiptar, prej shumit, qonju, gjithë si vla.